Dhe këto plan rregulluese janë pabesia më e madhe që i është bërë 10 ramira, në mos 100 ramira familjeve. Pa i legalizuar. Se mund t'i legalizosh dhe pastaj mund t'jetë dhe plani që të ndërtohet, po ama do varet nga ty se ti je zoti i shtëpisë. Jo të të vi nesër ndërtuesi dhe të nxjerrë me dhunë nga shtëpia thot hik se ti s'je fare këtu se e kanë bërun kontratën me pronarin e tokës. Këtë kanë bërë këta. Dhe gjë që mund t'ju them unë është kjo, që ne do të bëjmë legalizimin falas dhe le t'i mbajnë planet e tyre rregulluese e t'i përdorin për ndonjë gjë tjetër. Po jo për të ndërtuar mbi shpatullat tuaja. Kjo është përgjigjja ime dhe këtë do ta zgjidhim dhe ligjërisht dhe do t'i zbrapsim këto plane që janë realisht një pabesi e plot dhe një hipokrizi e shumë fishtë. U bë një maskaradë e tërë me popullin e Tiranës, duke i thënë që pallatet e pa hipotekuara nuk i hipotekon bashkia, se s'do e Tiranë. Po mbaron mandati edhe asnjë pallat pa hipotekuar nuk kanë hipotekuar dhe asnjë s'ka marrë atë të famshmen tapi të premtuar të apartamentit, madje as Shaban tapis ju kanë dhënë juve fare. Unë po ju them vetëm kaq që në ligj, në projektin që ne po çojmë në që kemi në parlament, është parashikuar dhe kjo çështje. Është parashikuar dhe kjo çështje dhe unë ja u kam thënë atëherë që nuk është bashkia që e pengon ka nevojë për ndërhyrjen ligj.